Po mendoj kur të dal, ku do t'i gjej unë pizhamat që të fli? A lejon vllai i madh që të bëj një qese të Imagjino një qese të vogël që i lë gati edhe kur del i merr me vrap edhe shkon studio. Qese. Më falni se kam pizhama, se s'kam njeri do të fle në hotel. Di si po më duken këto ditë e fundit. Mm. Si tre vjet. Se s'po më pëlqen energjia fare. S'rri dot unë këtë lloj energjie, kam të mundur. Off. Oi. No, deja vu, per favor. No. Se ça ka ndodhë? A ke cigare me vete? A ja nisi me, me Stiqin? Ua, na jep nga një Alba. Ua, i Stiqin prap. Qa bësh këta? Ama, që... Stiqi shpartallu. Stiqi, se s'kam gjë tjetër. Stiqi shpartallu. Stiqi shkret gajlen ja kom. Pa vesh, pa tru. Shpartallu total. Qa është kjo Pa frizur? vesh, pa hund, pa... Qa është ta frizur? Frymën Po, e shpirtit, më fal, se aromën kisha e tij mundur. e ka ai këtu. Ajo, që të sen, se peshe që pa pankras, pa një copë zore, trunin e, e qamë, qa është kjo punë? Ja, zemrën nuk ti ka përballu gjithë sfidat në jetë edhe prap i fort është. Shumë. Kush do cigare? Unë e dua s'du, se s- jo, unë e s'du. Jo, unë e du Që me sa një. nala, s'u dërmu, një, ma- një mas një, as që kom në men. Shkatrojmë, po kur s'ka më me rëdzu. Mua. Qa më qetë, mu, Ja, edhe që ta e pash. Prit pak, Alba, ma e pak. Kujt i kom bo keq? Stiqi, një sekond. Vetëm një sekond, ma. O, dika. Po nuk ta marrë, jo, se s'kam ngel keq për Stiqin e shpartallum tëndin. Vetëm ti shoh diçka. Jo, s'ka ndonjë mesazh. Nëse po të një sekret aty, jo? S'ka Alba këtu brenda. Na. Oh, ky Albën e kam mrena në shpirt. Qa më Çik qetë? si është e shqyer, o, ma. I qam. Shife çiko, o, shi. I qam. E kush ta Ja ka kom qky? gajlen. Po, ja morën, ja jam qefën, e, Sfidat ja e kishte jetës, marrë Toni. bespremat, tentojnë Dhe me Toni rëdzu, po s'ka. e kishte futur poshtë krevatit tim, që e Sa më dite që qef kjo s'do mu me kontrollonte, pupla tu, ma. si shkonte mendja kurrë që Gerta bën këto gjëra. Edhe i kishte fut poshtë dyshekut tim. Dhe unë kisha një ca ditë që flija me Stiqin poshtë dhe s'dija gjë fare. Doli Toni. Prandaj ke dhe qenë kur u lumtur ti kthy- ata ditë, Po efekti lene, Stiqi. me makthe. Kur u kthy Toni prap, ma tregon kështu me shaka, e di ku është Stiqi tha ku e kam qef, ku i thash, poshtë krevatit ta. Kalu dhe ja 2-3 ditë tjera, harrova. U kujtova një moment, po rrinim gjithë aty. U, kam Stiqin poshtë, edhe vjen Labinot Haxhiu, e ngre dyshekun, del Stiqi, e ta marrin. Po, qa i kanë bo? Futboll, bo. Gjithë qa u kishte bërë Alba i nxorën në ato momente. Edhe qa bëni Alba në ato momente? Edhe u shqye, kështu si u shqye. Qa bëni Alba? Ta mendoj Jo, se do Alba e dalim kishte prime lënë me në atë mua, moment. dhe s'doli Jo, jo, fare s'kishte, pra ja, asgjë. s'kishte, doli ajo. Dolim prime, po s'reagova Doli. fare. Po jo, nuk, Se ta ti e mendoj se kishe mund lënë. s'kaloj unë kështu Jo, ti e kishe lënë maksimalisht. Stiqin në ato momente, prandaj e trajtuam ashtu se. Jo, akoma s'e kishe lënë. Jo, jo, e kishe lënë. E kishe lënë. Harroje, Jo, s'ka maj. shan. Po jo pra tani. Ja, E disa kishe ditë. lënë, nuk e kërkoje më. Se ti, po mos ta kishe lënë, do kishe ngritur gjithë shtëpinë përpjetë derisa ta gjeje. Në mikrofonin. Në, e Ja, kishe... qa, qa ku e ke pas lënë Stiqin për Po, po. Stiqin? Jo. U kon Po. qaja Gabim periudhë. që shpreha se e përdora ironinë e banorëve. Unë jam pendu shumë për atë shprehje. Se banorët ma bënin në stop tiku Stiqi të erdhi Stiki, edhe unë si idiote aty në mes të prajmit, po e lash Stiqi se erdhi Stiki, ndërkohë unë i dash argumentet sepse unë ndava me Stiqin. Duke përdor me ironi shprehjen e këtyreve, idiote unë në mes të prajmit. Se unë mendoj që kur përdor unë ironi dallohem nga mimika, nga gjestet e Të trupit. lutem kontrolloje Në e mikrofonin. brat mikrofon. Unë mendoj që dallohem fjala kur përdor ironi. Nese, kur kanë Ndërkohë luajt që e kanë marrë futboll, seriozitet. çunat nuk nuk merreshe me Stiqin. E shef sa Edhe social është prandaj Stiqi. Prandaj i shifshe londrime që i finte me krevat dhe i hypte sipër si wrestling. Për të mirë, për të mirë, ra. Donin me sakatu Stichin dhe prap Stichi erdhi dhe u mundua për buxhetin e të gjithëve, pikërisht ditën kur doli. Ta hedhësh natën e vitit të ri, po ec, doja të na organizoje biles. Dhe s'e hodha. Kishe gjëra tjera për t'u marrë. Mos u bazoni te fjalët, bazoni te veprat. E, jo. Bazohemi te fjalët që ti s'i mban. Shkrep. Po po, pra ndonjëherë mund të them ndonjë fjalë nga inati. O ti do mbash rekord për veshjen e rrobave të tjerëve në të gjitha edicionet e Big Brotherit. Dhe i falenderoj banorët që s'më kanë thonë kurrë kurgjo. Sorry. Ja kom nisë më kru. Që? Pse? Prej gjakuzit. E po, që kjo është? A thu prej gjakuzit, e? Po, po. Dhe kur si më kru. E po s'po futem unë atëherë. Ai klori është problem. Prej klorit apo prej gjakuzit? Prej klorit. Klorit. Prej Klorit, se klorit, gjakuzi sigur. shumë i pastër të. Klorit, marr. Ta shkatërron Klori, lëkurën. klori. Qysh Ose është? thash- O- o- Edhe kur e lan me shampo, si e ashpër, si Unë e... që jam të bo, me kom ja fut gjëmë që Sa tash. delikat që është je. irritu. Se po S'ka e tu pin boti kafe. në kafe? E pi.